Mirëmbrëma shikues të Euronews Albania, do të njemi me zhvillimet kryesore të ditës. Një ngjarje e rëndë tronditi Tiranën, ku një 14 vjeçar mbeti i vdekur pas një sherri me thika mes adoleshentësh pranë shkollës në vjeçare Fanoli. I mitur i humbi jetën në spital, ndërkohë që shoku i tij është ende duke marrë ndihmë mjekësore. Kryeministri Edi Rama njofton rritjen e shpërblimeve për festat e fundvitit për pensionistët në prezantimin e buxhetit të vitit 2024 në Kuvend. Rama tha se pensionistët do të marrin nga 150 deri në 200 euro shpërblim. Opozita kundërshton buxhetin e vitit 2025 dhe premtimet e kryeministrit Edi Rama. Kreu i Partisë Demokratike Sali Berisha i cilëson deklaratat e kreut të qeverisë si premtime elektorale. Kombëtarja shqiptare e futbollit mbylli sot përgatitjet për ndeshjen e fundit në grupin B të Ligës së Kombeve. Në prag të sfidës kundër Ukrainës që luhet nesër në orën 20:45 në Erëlbenja, trajneri Silvinho shprehet se vetëm fitoria bën punë. Një ngjarje e rëndë ka ndodhur në Tiranë. Katër adoleshentë të moshës 14 vjeçare nxënës të shkollës nënvjeçare Fanoli janë përfshirë në një sherr ku mësohet se është përdorur edhe një thik. Konflikti nisi nga rrjetet sociale. Një 14 vjeçar ka mbetur i vrarë dhe një tjetër i plagosur si pasojë një sherri të ndodhur jashtë ambienteve të shkollës. Kanë qenë tre të mitur të tjerë ata që kanë goditur me thik dy shokët. Viktima Martin Cani ka marrë goditje me thik në gjoks dhe bashkëmoshatari i tij me inicialet LM në qafë. Të dy janë dërguar me urgjencë drejt spitalit të traumës, por goditjet kanë rezultuar fatale për Martin Canin. 14 vjeçari tjetër ndodhet jashtë rrezikut për jetën në gjendje stabil në spitalin e traumës. Konflikti mes adoleshentëve ka nisur për një javë më parë në rrjetet sociale për motive banale. Edhe dy ditë më parë të rinjtë janë përballur me njëri tjetrin, teksa ditën e sotme janë zënë edhe gjatë pushimit të gjatë. Autori dyshuar dhe viktima janë nxënës të shkollës Fanoli. Gjatë debatit ka ndërhyrë oficeri i sigurisë së shkollës i cili ka shuar konfliktin, por një nga autorët e dyshuar ka lëmëruar shokët e tij nga një shkollë tjetër në Sauk, të cilët kanë ardhur te shkolla Fanoli. Kur ka përfunduar mësimi, të miturit e tjerë kanë pritur shokun e tyre dhe kanë pritur kur kanë dalë nga shkolla viktima dhe i plagosuri, shok me njëri tjetrin dhe i kanë sulmuar me thik. Policia nuk është njoftuar nga shkolla për sherrin e parë kur ka ndodhur konflikti gjatë pushimit të gjatë, pasi e kanë shuar aty për momentin duke mos e menduar se situata do të rëndohej. 14 vjeçari është dërguar me urgjencë në spital nga kalimtar të rastit. Banorët e zonës tregojnë jashtëkamrave momentet e para të vrasjes. Dy gra që ishin të tronditme me lot që u therën, tha i ran djalit me thik, tha dhe i kanë ran zemër dhe ishin të tronditme, ishin jeshil në fytyrë. Vetëm thanë që fëmia ka hec pak në kom këshu dhe një qytetare e ka gjetë fëmin, e ka hytë me makinë një zonjë, e ka qurë djalin në spital. Oficeri, apo tjetër, kur pejtë 20 kalamoj që i gjumun mrapa njonit, që bërë ti, si oficeri, ushtarake ti, apo tjetëri, apo drejtoresha, apo roja shkollës. Nuk parë që ndodhë, pa vetëm që zieshi me ullurima dhe me një fjallor të të mershëm dhe ndishi njëri tjetëri me vrapë. Zbrita për të parë që arboj, se kësha alire djallit se po ikte, apo sa ishte në tokë. Dhe njërë të mundoshin lajmëroni policit. Sherri ka ndodhur të cepi, ishte i të futur, dhe gjoshin vetëm të bërtitura e të shara. Si mund të ke 14 vjeçar një mlef kajt man nga njëri tjetë ku po shkon kjo shoqëri? Qa breza që porisim? Mësohet se një prej autorëve të dyshuar po merr mjekim në një spital privat në Tiranë i plagosur në krahun e majt. Policia ka një të dyshuar të shoqëruar në komisariat dhe një tjetër ndodhet në Arati. 14 vjeçari Martin Cani ishte pjesë e skuadrës së të rinjve të Dinamos U15. Trajneri i ekipit të Dinamo U15, ku edhe bënte pjesë 14 vjeçari që ndroroi jetë, ka folur ekskluzivisht për emisionin Now në Euronews Albania. Ai u shpreh se u shokua kur mësoi lajmin pasi e priste të miturin në stërvitje. Një ngjarje e rëndë tronditi këtë të hënë kryeqytetin. Një 14 vjeçar humbi jetën pas një sherri me thika në afërsitë të shkollës Fanoli. Adoleshenti që ndroi jetë pas goditjes me thik në zemër ishte futbollist dhe aktivizoi për ekipin U15 të Dinamos. Shokët e tij të skuadrës dhe trajneri Engert Bakalli e prisin në stërvitje, por mbetën të shokuar kur mësuan lajmin. Jeni të vegjël, kjo mosha më delikate juve. Kjo mosha më delikate. Dhe të qaj tjetër, dhe të bëj tjetër, këtë mëriz një këshpitat, për me dhe kanë tjetër. Trajneri Engert Bakalli foli për ngjarjen tragjike në intervistë ekskluzive për emisionin Now të Erla Muhillit. Bakalli me lot në sy tregoi gjendjen e rëndë që mbizotëron ekipin e kryeqytetit. Një nga çunat më të mirë që mund të kem pas në grup, që ka pas gati si zëvendës trajner për çdo gjë
u lidhe me mu, u shkrimë më të thella, unë tani sa po të nga spitali, takova Luizin, po? Që ndodhet jashtë rreziku për jetën, po? Edhe ishte në gjendje të mirë, shëndetësore, fola dhe me doktorat. Më tej trajneri i ekipeve zinxhir të klubit Dinamo mes emocione Sherofeu karakterin e të ndjerit, i cili ishte një futbollist i talentuar dhe një djalë i dashur. Është një djalë që luan në formacionin e ekipit tim, një çun, më humor, me cilët mrekullueshme. Diça them unë në shoku nga kjo ngjarje, ku e ka marr vesh, në ora 3, pa 3 minuta ka marr vesh këtë gjendje. Edhe jam shokuar totalisht, una dhe çunat e ekipit. Nga Sherri me thika mbeti i plagosur edhe një tjetër 14 vjeçar, i cili ndodhet në spital në kujdesin e mjekve. Ministri i Arsimit ka reaguar përmes një njoftimi zyrtar lidhur me ngjarjen që tronditi sot kryeqytetin, ku vra një 14 vjeçar si pasojë një sherri me thika në afërsi të shkollës Fanoli në Tiranë. Siguria në shkolla dhe jashtë tyre ka qenë dhe do të mbetet një prioritet absolut i bashkëpunimit mes Ministrisë së Brendshme, Policisë së Shtetit, Ministrisë së Arsimit dhe Pushtetit Vendor, Komunitetit dhe të gjithë shoqërisë. Ministri i Arsimit dhe Sportit ka marrë në vazhdimsi dhe është duke zbatuar masa konkrete për të garantuar që procesi i mësimdhënies në të gjitha shkollat e Shqipërisë të kryhet në mënyrë sa më të sigurt, të rregullt e me standarde. Ndërkohë që Ministria e Arsimit dhe Sportit është maksimalisht e angazhuar për të siguruar mjedise sa më të sigurta për zhvillimin normal të mësimit në të gjithë Shqipërinë, mbetet gjithmonë thelbësor roli sa më aktiv i të gjitha palëve, prindër, mësues, punonjës të policisë së shtetit, institucione arsimore, por edhe komuniteti për të bërë të mundur parandalimin e ngjarjeve të tilla në të ardhmen, thuhet në njoftimin e ministrisë. Në fund të vitit, pensionistët do të marrë një shpërblim më të madh se një vit më parë. Për ata që pensionin e kanë mbi 200 euro, bonusi do të jetë 100 euro, ndërsa për ata nën 200 euro do të jetë 150 euro. Lajmin e dha Kryeministri Edi Rama dhe nga opozita u cilësua si një shërbim vetëm për qëllime elektorale. Prek buxheti për vitin e ardhshëm ktheu në sallë të parlamentit Kryeministrin Edi Rama, që prej 12 shtatorit nuk e kishte shkelur atë. Aty e priste opozita me këto denoncime të varura në mure. Përpjekja e parë që të dëgjoi nga të vetët dhe kundërshtarët për paratë që pensionistët do të marrin në fund të vitit nuk rezultoi suksesshme. Shkaki i përplasjes u bën 110 milionë euro që Francesco Begeti do të marrë pasi fitoi gjyqin me shtetin shqiptar, e ku Edi Rama ishte deklaruar se si përmarrësi italian do të merrte 0 lek. Zoti Bardhi, ju lutem bëjeni thirrje grupit parlamentar të ulet. Në 5 minutat e ndërprerjes së seancës parlamentare, shumica socialiste dhe pakica demokratike e gjetën dakordsinë. Zhurma Pushoi dhe deputetët e PD-s u ulën në vendet e tyre, ndërsa kryeministri u rikthye në foltore. Nga ajo bëri me dije vendimin e qeverisë për pensionistët. Në fund të vitit, ata do të përfitojnë një shpërblim 2 deri në 3 herë më të lartë nga ai një viti më parë që ishte 5000 lek. Të gjithë pensionistët që kanë një pension deri në 20000 lek, pra 200 euro, do të marrin 3 fishin e bonusit të derëgjeshëm, 15000 lek, 150 euro. Ndërsa pensionistët që kanë një pension më të madh se 20000 lek, do të marrin dy fishin e bonusit të vitit më pashme përmes një bonusi në masën 10000 lek ose 100 euro. Ky nuk është angazhimi i vetëm financiar i qeverisë ndaj pensionistëve. Në ditët e para dhjetorit ne po ashtu do të krijojmë pranë Bankës së Shqipërisë fondin e një bonusi të dytë. Ky bonusi i dytë do të jetë bonusi i pranverës dhe do të jepet në hyrje të çdo pranvere, duke ndarë për të gjithë pensionistët një shumë të përftuar nga rritja e ekonomisë dhe përjedhoi edhe të ardhurave të shtetit në vitin paraardhës. Shpërblimeve të qeverisë për pensionistët ju përgjigj kryetari i grupit parlamentar të Partisë Demokratike. Gazmend Bardhi tha se ato bëhen vetëm për qëllime elektorale dhe se qeveria dështoi në rritjen e pensioneve duke i dhënë pjesën e luanit të buxhetit oligarkëve. Buxheti i ardhshëm për pensionistët ka 0 lek rritje pensionesh. Një herë në 4 vjet ndan më vete një fond caktuar nga buxheti i shtetit në tentativë
për të blerë votën e pensionistëve. Akuzat e Partisë Demokratike Edi Rama nuk i dëgjoi. Ai u largua pas fjalës së shkurtur ku më shumë foli se çfarë bëri qeveria e tij gjatë 2024-s, sesa për projekt buxhetin e 2025-s. Në ike, opozitës si tha se goditjen përfundimtare do ta marri ditën e zgjedhjeve. Mblidheni mendjen pranverën e ardhshme do të japin me vendimin e tyre një gjykim që do të jetë më i miri historik për Partinë Socialiste dhe më i merituari historik për këto mbeturina. Sali Berisha ka replikuar me kryeministrin Rama në lidhje me buxhetin për vitin e ardhshëm dhe bonuset e premtuara për pensionistët. Kryedemokrati Sali Berisha i është kundër përgjigjur kryeministrit Edi Rama në lidhje me bonusin për pensionistët, duke e cilësuar atë si një tregues të qartë të vjedhjes që qeveria i ka bërë kësaj shtrese. Bonusi i fund vitit janë parat që u volli Edi Rama pensionistëve nga muaj mars gjerë në muajin tetor, të cilët sipas ligjit të parlamentit që nuk mund ta ndryshojë asnjë qeveri përveç parlamentit, duhet të mirën shtesën 4% duke filluar nga data 1 mars. Kreu i PD gjatë konferences me gazetarët nga Selia Blu, foli për 16 propozime të grupit parlamentar demokrat që do e shëndronin buxhetin e 2025-s nga një buxhet për oligarkët në një buxhet për qytetarët shqiptar. Ky buxhet në mënyrën më cinike parashikon asnjë rritje rrogash pensionesh. Asnjë rritje. Parashikon 16 milion euro për pensionistët dhe bonusin e blerjes votës. Berisha tha se protesta e thirrur përpara parlamentit ditën e martë nuk do të pengohet nga asnjë lloj skenari që mund të përgatisë majoranca socialiste. Sigurisht qeveria do bëjë gjithçka. Por dhe ne do bëjmë gjithçka që protesta zhvillohet gjatë kohës që bëhet diskutimi. Natyrisht protesta do mbahet. Në fund, gjatë këtij komunikimi me gazetarët, kryetari i Partisë Demokratike foli për një normalizim të raporteve mes kësaj partie dhe ambasadës së Shteteve të Bashkuara të Amerikës, pas largimit të ish ambasadores Yuri Kim. Konkretisht me ambasadën amerikane, pas largimit të Yuri Kim, kontaktet tona kanë qenë, do të thosha, periodike, normale. Pensionistët do të marrin bonus deri në 15.000 lekë në fund vit. Qeveria garanton një buxhet 100 milion euro për të moshuarit. Bonusi i fund vitit për pensionistët do të jetë më i lartë se vitet e kaluara. Ai do të jetë 10.000 ose 15.000 lekë dhe përfitues të këtyre shumave do të jenë më shumë se 700.000 të moshuar. Të gjithë pensionistët që kanë një pension deri në 20.000 lekë do të marrin 3 fishin e bonusit të dërgjeshëm. Bonusi i tre fisht do të përfitohet këtë fund viti nga më shumë se 500.000 pensionist, ndërsa rreth 210.000 pensionist tjerë do të përfitojnë nga bonusi i dy fisht. Pensionistët kanë përfituar rregullisht gjatë viteve të fundit një shumë prej 5.000 lekësh, e cila ndahej në pjesën e dytë të dhjetorit, por tashmë qeveria angazhohet të shpërndajë edhe një shpërblim të dytë duke nisur nga viti i ardhshëm. Në ditët e para dhjetorit, ne po ashtu do të krijojmë pranë Bankës Shqipërisë fondin e një bonusi të dytë. Ky bonus i dytë do të jetë bonusi i pranverës, duke ndarë për të gjithë pensionistët një shumë të përftuar nga rritja e ekonomisë. Në Shqipëri janë 720.000 pensionistë, të cilët përbëjnë rreth 20% të popullsisë, të cilët marrin pensione mujore bazuar në pagesat e kontributeve shoqërore. Ligji në fuqi i vitit 2014 po rishikohet dhe vetë qeveria po sheh alternativa për rritje të mëtejshme duke nisur nga viti i ardhshëm. Albana Vokshi ngriti një sër akuzash në Komisionin Hetimor për Koncensionet në Shëndetësi, por për koncensionarin që administron kontrollin mjekësor bazë. Ato janë sajesa dhe të pavërteta. Ky fundit ka nxjerrë të dhënat mbi punën dhe bilancet, të cilat bien ndesh me deklaratat në kuvent.
Koncesionari që ka fituar kontratën e kontrollit mjekësor baz ka dalë me deklaratë pas debateve që prodhoi Komisioni Hetimor në Kuvend. Ai i cilëson sajesa dhe të pavërteta akuzat e kryetares Albana Vokshi lidhur me kontratën, laboratorët, pajisjet e blera, shpenzimet, kontrollet në popullate, mjetet spitalore. Fitimet dhe shifrat nuk janë ato për të cilat flet kryetari e komisionit, por janë shumë më të ulta. Shifrat e bilancit të kompanisë flasin qartë për të ardhurat e realizuara dhe të paguara nga fillimi i projektit deri në dhjetor 2023. Në shumën 44 milion euro shkruan koncesionari. Lidhur me të ardhurat që janë krijuar nga kryerja e analizave, koncesionari raporton fitim mesatar prej rreth 8.9% në vit në periudhën 2015-2023, që ka sjell fillimin e shlyerjes së investimit pas vitit të 8 nga aksionerët. Me këto të dhëna, në rast se do të ishin paguar rastet e pakryera pas 8 vitesh punë, kompania do të rezultonte me një humbje prej 3.8 milion euro dhe nuk do të kishte mundësi të shlyente financimet fillestare të aksionerëve. Kjo është arsyeja pse kontrata garanton pagesën e një numri minimal prej 475.000 rastesh në vit, thuhet në deklaratë. Ndërkohë, koncesionari shton se me shifrat e deklaruara në atë komision deri në fund të afatit 10 vjeçar, parashikohet që vlera e projektit të shkojë në 63 milion euro dhe jo në 130 milion euro. Të dhënat e administruara nga puna e koncesionarit tregojnë se deri më sot mbi 1.1 milion njerëz kanë marrë pjesë në kontrollin shëndetësor baz, duke u paraqitur për vite me radhë dhe nga fillimi i projektit deri në 31 gusht 2024, rezultojnë 3.307.911 kontrole shëndetësore të realizuara nga 3.781.058 të planifikuara. AMP arrestoi mbrëmjen e sot me shefin e krimeve në Gjirokastër, Alfred Konti, dhe 4 persona të tjerë për trafik e migrantësh dhe kontraband mallrash, ndërsa shpalli në kërkim Fejm Onjea, shoferi ish drejtori të policisë Ardian Çipa. Në videon e siguruar nga Euronews Albania, inspektori Fejm Onjea shihet duke vrapuar nga komisariati në momentin që e kuptoi që do të arrestohej. Në përpjekje për t'u arratisur, kalon edhe murin dhe më pas zhduket nga fushpamja e kamerave të sigurisë. Onjea është i dyshuar për veprat penale, shpërdorimi detyrës dhe shpërdorimi autoritetit policor kryer në bashkëpunim, aktualisht i shpallur në kërkim. I arrestuar është edhe doganjeri Bledar Mustafa Rajsi dhe dy persona të tjerë, Ilir Muho dhe Kleodor Kazo. Efektivët akuzohen për shpërdorim detyre, ndërsa doganjeri dhe dy qytetarët për falsifikim dokumentesh dhe kontraband. Eurojust ka dhënë detaje nga zbulimi i laboratorëve të drogës në Qereg dhe shpjegon mënyrën se si funksiononte rrjeti i trafikantëve. Pas ditën e së premtes në Shqipëri u zhvillua një operacion që u finalizua me zbulimin e një laboratori kokaine të vendosur në fshatin Qereg, ndërsa u arrestuan 10 antarë të rrjetit të trafikut të drogës, 3 prej të cilve shtetas të huaj që dukej se kishin rolin e kimistëve në përpunimin e drogës. Droga hynte në Shqipëri e shkrirë në lëkurët e baktive, ndërsa më pas përpunoheshin për nxjerrjen e lëndës narkotike. Operacioni u krye me kërkesë të SPAG. Zyra e prokurorit publik të Regjio Kalabria, Guardia di Financia Regjio Kalabrias, si dhe vendet e tjera me prokuror ndërlidhës janë Gjeorgjia, Islanda, Moldavia, Mali i Zi, Maqedonia e Veriut, Norvegjia, Serbia, Zvicra, Ukraina, Mbretëria e Bashkuar dhe Shtetet e Bashkuara. Eurojust përmes një deklarate zyrtare shpreh se mbështetën operacionin, ndërsa autoritetet shqiptare arrestuan 10 antarë të dyshuar të një rrjeti të trafikut të drogës. Në Shqipëri u sekuestrua dhe një laborator i sofistikuar i përpunimit të kokainës, përveç laboratorit janë sekuestruar gati 50 tonë lëndë të parë për të fshirë potencialisht lëndët narkotike, mbi 6 kg kokainë, pothuajse 90 kg materiale të ngurta për përzirjen e drogës dhe 50 kg lëngje për përgatitjen e kokainës me shumicë, mbi 50.000 euro cash në monedha të ndryshme, kartat bankare dhe telefonike, si dhe pajisje të ndryshme komunikimi celular, gjithashtu edhe 6 automjete. Eurojust asistoi SPAK-un dhe autoritetet në Regjio Kalabria në zbatimin e kërkesave për asistencë juridike të ndërsjellë nga Shqipëria në Itali. Në Ukrainë janë bërë këtë të hënë plot 1000 ditë nga fillimi i agresionit të Rusë. Përmes nismës, një flamur, një ushtar, qytetarët kanë përkujtuar të rënët gjatë këtij konflikti, që llogariten rreth 80.000.
Një flamur për çdo ushtar të rënë, ky memorial në kryeqytetin e Ukrainës, Kiev, shënon 1000 ditë që nga nisja e pushtimit rus. Shumë luftëtarë ishin civil që kur u thirrën braktisën jetën e përditshme për të luftuar për vendin e tyre. Ky është djali im, Mikola, 28 vjeç. Më 26 ditor të 2023-shit ai vdish në rajonin e Donjetskut. Ai ishte një djalë kaq i mirë. Nuk ishte martuar dhe nuk na ka lënë asgjë. E mallkuar qoftë kjo luftë. E urrej. Ничего после себя не оставил никого. Përmendorja u ngrit nga të afërmit e ushtarëve të rënë, të udhëhequr nga nevoja për t'i nderuar ata në mungesë të një memoriali zyrtar. Flamujt e parë u shfaqën në lulishtën e Sheshit të Pavarësisë në maj të vitit të parë të luftës, që sipas vlerësimeve të institucioneve perëndimore, u kam arritën rreth 80.000 ushtarëve Ukrainas. Mbrëmjen e së martës, Shqipëria do të synojë të marrë vendin e parë në grup në Ligën e Kombeve, ndërsa përballet me Ukrainën. Trajneri Silvinho dhe mbrojtësi Ismaili analizuan kundërshtarin. Kjo ishte gjithçka e përgatitur për këtë edicion informativ. Ju kujtoj që për lajmet e fundit nga vendi, rajoni dhe bota, shkakoni aplikacionin e News.al në App Store dhe Google Play. Bashkë do të ndajemi këtu natën e mirë.